Shikoni vllazën çpifjet e kësaj qyqe, se burrat nuk çpifin. Ky thot se unë jam bashkëpunëtor i Serbisë, por ky vet i punësuam nga slavët, e bën prostitucion shpirtnor në gjuhën slave me ushqye me bukën e tyre. Ky vet shitet për një copë bukë e vepron e jeton në gjuhën slave e këtyre ku e punësuam. Në Slobodni umjetnik. Çfarë umjetnikut ky? Me çpif. E mirë kanë thate na, hajni mendo se gjithkusht është hajn. Edhe ky pra, këta kopilja turkut, janë mësua me shit fen për Sunxhuk, atër mendojnë se gjithkusht është i shitur e tralltar. Por vet është i shitur e ha bukën nga dora e slavit. Por në zemër e simpatizon turkun, alhamdulillah. E ushqen slavi, simpatizon turkun se turku si jep me hangër. Ja çka është krua, e ta shpërndajt postimi i tij në krejt rrjetet sociale, si me kene vërtet, e marr shumë kërcënime me jetë se thonë e kanë zbuluar organet kompetente se ky është tralltar thonë. Lexoni. Më në fund u zbuluan nga organet kompetente, ky person është bashkëpunëtor i Serbisë dhe nuk mundeni me e paramendu se kur ja kanë fillu te ju bëhet i dushimt se si çdo serb personi nuk mundet ta shquptoj germën l si do serb dhe germën th, por e shqipton l nuk ka shqiptar, nuk mundet ti shqiptoj këto germa e pat edhe ky matrapas si të tjerë argat të armikut ton serb. Armiku hyte puno për ta. Vllazën s'dua me ofendu kosovarët, por kur kosovarët folin për dialekt arme qesh. Po pse nuk le asnjë fakt nga organet kompetente ti more grua qyqe? Se ma shumë burni ka pa Aisha 6 vjeç, kur ja ka plas Hajmenin Muhamedi 54 vjeç se ti. Aisha ka pa burni, more, është tërgua vajza 9 vjeç kur i ka hep profeti i leshun pa Allah 54 vjeç. Cilat organe kompetente? Në Islam, rena është gjë e mirë se vetë Allahu për veti i thot në Kur'an se ai është makir, mashtruosi më i mirë. Nuk ka djalli mashtruosi më i mirë në Kur'an. Allahu makir. Ta japin këta organe kompetente vetëm një fakt se unë jam bashkëpunëtor i Serbisë apo i çdo organizatës tjetër, e po ju jap besën e maltësorit se komec kam ja kuriq nga Prishtina në Tiranë, edhe me gjuheni me veje, ka të kaloni me makinë. E na besën e maltësorit, vetëm që janë një fakt. Shikoni sa Hipokrat janë vllazën. Sa bukur fol në gjuhën slave për me hangër një kafshat bukë nga ta. Se janë si prostituta. Ky është prostitut, ky shitet për një copë bukë. A dini sa bukur ja kthejnë këta të mramën slavit për pare? Shikoni si fol bukur para slavëve. Da li smiješ A nekako lejohet uvrijediti, me zgaziti fy e me shkel ili diko? pazit kako hodaš Apo kroz ovaj duhet me život pa koji nas kujdes okružuje? se si Kakav jecemi je da në je, to këtë je naš jetë život. që na Mi ga nismo birali, neko je drugi Jo birao është jeta jonë. mesto Nuk e nas. me zhjell na, por dikush tjetër e ka zhjell për ne. Sa bukur. A lajohet ty më fye mua, e me tha se jom tralltar e bashkëpunëtori i Serbit, e më kërcnua mua me vdekje islamistat që kanë ma pak burni se 11 gratë e Muhamedit. A të lajohet ty? A, para slavëve e fol bukur. A nuk është jeta ime? A nuk e kom zgjell unë me fol për përllunimet e pedofilinë e Muhamedit nga vetë Kurani dhe hadithet? Apo nuk e ka zgjell dikush tjetër këtë punë për mua? Pse s'ma ne mua lirin? Se kom zgjellu mu marrë me këtë punë, me lexua me studiua Kuranin, ndoshta e ka zgjell Allahu për mua. A, para slavëve e fol bukur. Sa po hipokret janë more zot. Me ken në një shtet demokrat, mirë kishe me pagua për shpifje
e kishim me u detyrua me qitë fakte nga këto organe kompetente. Apo nëse nuk ke fakte, kishe me pagua edhe mirë pare për rena, si Muhammed Hijab, që ka qpif në Angli për Douglas Murray, e në fund është da me pagua gati 1 milion euro për qpifje, e dje ka ba bankruptcy. Menoj, ki Muhammed Hijab o një polemist maj njoftur në Angli, ai është të njysh Douglas Murray, në futes buljojnë soke një shtarë si Allahu e Muhammedi, tash ka ba bankruptcy. A dini vllazën sa njerëz e kanë ripostua qpiftjen e këti Enverica Reqica, se këta nuk din me u marrë me debat logjik e me fakte, por vetëm me sulme personale. Këta është gjihad i ri, me sulmua karakterin e njeriut, kur nuk kanë fakte me ba debat si burra, po si qyqe. Shikoni lëvizjen anti-islamofobe që thot me reportua faqen ti me terroriste. Terrorist, unë që fol një kundra terrorit islam që bën terrorizëm për ditë në emër të Allahut, që thot me prej jo besimtar në qap e me luftua kudo që t'i gjeni, e me vakput gishtat, e me bankto. Jem thot në kërkes të ti. E le nuk me keni gjetë tash 5 vjet kjo shqyqyqe. Interesant se tash 5 vjet nuk me keni gjetë, por unë jetoj e punoj e ljevizi krejt i lirë. Wow! Noshta nuk me shihni. A dit pse Reqica e kjo faqe e bajnë këta? Mundohen me gjetë ndoj psihopat më mbra, se s'kan burni me ardh e më mbra ta vetë. E më mbra e me bërtit Allahu Akbar, por thone, o Allah, gjejdoj njeri tjetër me vra, se nuk dim si me ba debat me ta, ne s'kem shkollë se edhe Muhamedi ka ke analfabet si pas Kuranit. Mendo, mundohen me mindalua fjalimet e lire mua, se thon e njekin serb, po shiko se kush ma ka raportua faqen. Kush ka ke bashkëpunëtori tyne me reportua faqe teme? Lazar Parshiq ka reportua. Thotë njekin sërb, po sërb me reportojnë. Këto video duhet me çdo shqiptari vërtet me pa hipokrisin e tyre. E si bashkëpunëtor turk e shkja, si motër vlla, mundon me çpif se tjerët janë bashkëpunëtor serbi, por ata punojnë për ta, janë punësum, hajnë bukën e tyne, bojnë prostitucion shpirtnor. Por shpifin kudra gjdo lëvizje e gjdo intelektuali që ka braktis islamin e thonë janë shkje, por këta der dje kanë kem musliman, e me njëherë sa braktisin islamin ban shkje, larmiq, edhe se familjen e kanë ende shqiptar musliman. Menonje këtë logjik më rëvla. Ta shkandalin tonë rrjetet sociale, thonë lëvizja e deçarën, revizja e rikthimit dhe gjithë lëvizjet e çdo njeri që bëhet që e mohon islamin e Muhamedin është bashkëpunëtor i armikut. Këta e thonë këta janë shkje, po këta dedja kënë musliman, a i ka nane babe dhe musliman, vlla e motër, si ata ky serb e babe e nane atyne janë shqiptar. Tërb për ju që s'kini fakte e mundoj me vra karakterin e njerëzve, se s'kini burni asa Aisha që e ka adurua Muhamedin 54 vjeç, që te nëse do një me vra, vritni më rebur, po më skëcnoni si gratë qyqe.